A është kjo hera parë që Qeni është larguar nga shtëpia? Jam krenar me ty. Që sa herë po të rëgaj, pse nuk e kam besan? Nuk është krem që e ke boti. Minon 2, cila është urgjenca juaj? Që ata me bashkëpunu sa ma shumë me policinë, një që t'i kapin kriminellat, asë është kështu? A ty ke një kopje? E kush është kjo Aldo Gjezi? Aldo Gjezi është një fytyrë shumë e njohur për policinë shqiptare. Po më ndohet e jetë të dashë në vajgara me mu. Edhe unë jam të i kërkuja dy burnesh, apo? Se kini dhenë edhe ryshvet për vrasje. E dimi dhe shumë në saktë që e ke pagu për vrasje në zanës. Si ka mundësi të hinë në postën elektronikët?